Ballkani Perëndimor është bërë pjesë e paketës së financimit prej 6 miliardë eurosh të Bashkimit Europian. Paketa synon të nxjerrë reformat në vendet e rajonit dhe nëse reformat ecin me ritme të kënaqshme, paketa e financimit mund të bëhet aktive gjatë verës së këtij viti. Kështu është shprehur Komisioneri për zgjerimin e BE-s, Oliver Varhelyi, në një intervistë për Euroactive. Ne duam të shohim agjendat përkatëse të reformave për këtë vit, në mënyrë që të mund të vazhdojmë me pagesat, shpresojmë para përfundimit të pushimeve verore. Shqipëria, Bosnia-Hercegovina, Kosova, Malizi, Maqedonia e Veriut dhe Serbia janë në fazë të ndryshme në aplikimet e tyre për anëtarësim, por qytetarët janë të frustruar me ritmin e ngadalë të procesit dhe mungesën e progresit të dukshëm. Nga 6 vende, vetëm Kosova nuk është kandidate zyrtare për anëtarësim. Mbështetja financiare pritet të veprojë si një karot për angazhimet e mëtejshme të reformave në procesin e anëtarësimit të vendeve në BE. I pyetur në lidhje me dispozitat për rastin që kushtet nuk plotësohen nga vendet kandidate, Varhelyi tha se Komisioni Europian do t'i rishikojë ato nëse përputhen me punën në paketën vjetore të zgjerimit. Vendet e Ballkanit Perëndimor do të paraqesin hapat e reformës që mund të bëjnë për vitin e caktuar. Plani është të rrisin përpjekjet e tyre dhe jo t'i pengojnë ato. Nëse shikoni nivelin e zbatimit në këtë fazë të planit ekonomik dhe të investimeve për Ballkanin Perëndimor, ne jemi në gati 65% të zbatimit të plotë të tij dhe kjo është më e larta në të gjithë buxhetin e Bashkimit Europian. Nga paketa financiare e Bashkimit Europian prej 6 miliardë euro, 2 miliardë do të jenë si grant pa kthim, ndërsa 4 miliardë në formën e kredive të favorshme.